Jeni duke ndjekur drejt për së drejt i ABC Live në këtë pjesë të 30 fundit dhe më është bashkuar dhe është më në studio pedagogu dhe analisti mirë njohur Neritan Alibali. Përshëndetje dhe mirë se vini. Përshëndetje por. Ne po diskutonim edhe gjatë hapësirës publicitare që çfarë sjell minuti nuk e sjell ora. Tani për të bërë ndoshta edhe për publikun një tablo më të qartë të zhvillimeve të 24 orësh të fundit, po e them kështu në lidhje me këtë pjesëmarrje mos pjesëmarrje. Samiti i BE-s nesër dhe pasnesër, ku pritet vendosje për çështën e negociatave të Shqipërisë, Maqedonisë Veriut dhe çështje të tjera ndërkohë. Kryeministri Rama në një postim në Twitter deklaron se pas një bisede komunikimi me Vučić dhe Kovačevskin, Serbinë dhe Maqedoninë e Veriut vendosën që të mos marrin pjesë sepse pak a shumë dihej se do të jetë një jo më fal, sipas tij. Dhe çfarë ndodh mëngjesin e sotëm? Komisioneri për zgjerimin i Bashkimit Evropian Varheli në një postim në Twitter deklaron që Bullgaria do të negociojë për heqjen e vetës ndaj Maqedonisë së Veriut apo jo. Po. Kjo i ndryshoi gjitha lëvizjet, skemat, gjitha lëvizjet strategjike, ndërkohë që para pak minutash, do mos gaboj, patëm edhe një tryezë ku ishte zoti Berisha, i madje lajmëroi një protestë kombëtare për faktin që kryeministri ynë ka deklaruar që nuk do të marrë pjesë në samitin e BE-s. Ndërkohë, pas lajmit të Bullgarisë për të hequr veto për ta negociuar me Maqedoninë e Veriut, kryeministri ynë deklaron bashkë me Serbinë dhe Maqedoninë e Veriut se do të jetë pjesë e samitit që do të zhvillohet në BE. Kjo hedh poshtë çdo lëvizje tjetër, çdo protestë për ta pasur një ide më të qartë ku jemi, ku po shkojmë, çfarë pritet të ndodhë në samitin e Në fakt zoti Rama pas ka haruar që idenë për të mos marrë pjesë në samitin e BE-s e ka deklaruar presidenti Vučić të paktën minimumi 3 ditë përpara se zoti Rama të shkonte në Prishtinë. Pra nuk është një ide e zotit Rama, por është një ide e Vučićit i cili deklaroi që unë kam personalisht kam mendimin që ne s'kemi pse marrim pjesë në samitin e Bashkimit Evropian, por do ta bisedoj në qeverinë e Serbisë dhe më pas do ta bisedoj edhe me partnerët e Ballkanit të Hapur. Natyrisht që në ato momente unë kam menduar që patjetër edhe zoti Rama do t'jetë dakord, sepse mendoj që ashtu si kurse kishte filluar me krijimin e Ballkanit të hapur, tashmë gjithmonë më shumë, por ravizohet një alians, një bosht politik, Beograd-Tiran, një alians politike, e cila po luan në kufirin e përplasjes midis Perëndimit dhe Rusisë. Pra, kemi një fuqi ballkanike e cila është pro-ruse, kemi një fuqi ballkanike e cila është pro-perëndimore dhe të dy palët, si zoti Vučić ashtu dhe zoti Rama, nëpërmjet edhe nëpërmjet Ballkanit të Hapur, po edhe në konceptin apo vizionin e përbashkët, mendojnë se duke luajtur, le themi, tetehu i shpatës, do arrinë të ken rezultate për të realizuar objektivat e tyre. Për më tepër edhe sot, kur mbas kërcënimit që bën të dy palat së bashku, ishte kërcënim? Unë mendoj që ishte një lloj forme, shantazh, ishte shantazh. Zoti Rama deklaroi fort që ne do të marrim pjesë në samitin e BE-s dhe do paraqesim projektin e Ballkanit të Hapur për ta bërë atë pjesë të, si thuash, të atij asaj rruge për integrimin dhe për hapat konkrete që do bëhet për integrimin e vendeve të Ballkanit në Bashkimin Evropian. Unë nuk mendoj që është një aliancë trekëndore, pra jo një aliancë Tiranë-Shkup-Beograd, po është një aliancë Tiranë Beograd, pra është një bosht politik, dhe Shkupi, pastaj dhe të gjithë të tjerët që do t'i bashkan gjitin Ballkanit të Hapur, nuk do jenë gjë tjetër, vetëm soj kontorno, të cilat, apo elementet po, tjerë dimës për të vënë lëvizje këtë bosht. Po tani me surprizë të Bullgarisë për sot, e morën më qafë Shkupin e, apo? Duket, zoti Rama do t'a paraqesi si fitore të ti, jam i sigurt, këtë lëvizje të Shkupit, pavarësisht se si presidenti Macron, ashtu dhe personalitetet të ndryshme të vendeve të Bashkimit Evropian, po edhe të Bashkimit të Bruxellit, kanë shprehur her pas here bindjen dhe sigurinë që tek e fundit, në fund fare,
Bulgaria do të heqi veton e saj ndaj hapjes negociatave me Maqedoninë e Veriut dhe automatikisht edhe me Shqipërinë. Po mirë, në gjykimin tuaj nisur nga këto dhëna të ditëve të fundit, çfarë ndryshoi brenda kaq pak kohësh ndryshimin e qëndrimin të Bullgarisë për heqjen e vetës ndaj Maqedonisë së Veriut? Sepse para pak kohësh pati njoftim që nuk ka dritë jeshile për të hequr vetën ndaj Maqedonisë së Veriut. Në një farë mënyrë edhe kryeministri Rama e ka nëpërmjet postimit tha që nuk është se do pritet një, do jetë një jo më fal sërish edhe do vijojnë punën secili i lumtur në rrugën e tij. Çfarë ndryshoi? Bullgaria është një vend ballkanik. Bulgaria, ashtu sikur se dhe vëndet e tjere balkanike edhe Shqipëria, ka kaluar një 400 vjet, ata 450 vjet, ne më shumë 500 vjet, në pushtimin otoman, dhe në bas pushtimit otoman, kam pas edhe një diktatur komuniste. Pavarësisht se në Bulgari, midis dy luftërve botërore, ka pas një sistem demokratik, me pluripartitizm, dhe ka një kultur më të përparuar demokratike, por ashtu sikur se është zakon kur të thuhet për politikanët e Ballkanit apo për klasën politike të vendeve të Ballkanit, gjithmonë kur përplasjet e brendshme politike i eksportojnë në Bruksel. Dhe në këtë rast ka një element që qeveria e Bullgarisë është justifikuar në Bruksel apo me takimet me kryetarët e shteteve kryesore të Bashkimit Evropian që ne nuk mund t'i japim veton sepse opozita është kundër, opozita mund të krijojë, ne duam pozdo opozita, fajet i ka opozita. Në rastin e Bulgarisë, Saliu Bulgar, dhe në këtë kontekst, Borisovi, shefi opozitës, i hodhi dorashkën kryeministrit të Bulgarisë, duke deklaruar që opozita është gati të votoj heqjen e vetës Bulgarisë dhe për të hedhur poshtë gënjeshtrat që qeveria sajon në Bruksel. Në gjithë të histori, kur bën lëshime dhe këto lëvizje si në lojnë e shaut, minutës fundit, çfarë përfiton Bulgaria në funditës? Ose çfarë marveshje underground, në toksore, apo diçka e tillë mund t'jetë vendosur? Jo, Bulgaria ka një problem ashtu si kurse edhe vëndet e tjera të Balkanit që vuon nga nacionalizmi. Bulgaria është një parti shumë e fuqishme nacionaliste, populiste, e cila ka qenë para këtyre zgjedhjeve ka qenë forcë e dytë në Bulgari, forcë e dytë politike tashti ka kaluar në forcë tretë. Pra ka një element në shoqërinë bulgare, elementi i fort, ose nukli fort i nacionalizmit, dhe nacionalizmi i mbështetur në pozicionin e Bulgarisë si antare NATO-s dhe antare Bashkimit Evropian, i jep të drejtën Bulgarisë që të vendosi veten ose të bëj politik me nacionalizmin, në rastin ton me Maqedoninë e Veriut, që duke marrë shembullin e Greqisë që detyroi Maqedoninë të ndryshonte emrin, kërkon tashmë që Maqedonia të ndryshojë kushtetutën dhe të njohi rrënjët bullkare të gjuhës maqedonase dhe të popullit maqedonas. Ky është i gjithë elementi që të gjithë ato përplasjet nacionaliste, sentimentet nacionaliste apo populiste të ardhura nga e kaluara, tashmë shpërfaqen dhe transmetohen edhe në hapësirën e Bashkimit Evropian apo në proceset të tilla siç është integrimi plot i Bashkimit Evropian dhe nuk pyesin madje as për ngjarje të mëdha të sigurisë së Evropës siç është lufta në Ukrainë apo kriza që ekonomike që ka rrjedhur për shkak të vetë këtij konflikti. Po, kur flasim për Maqedoninë e Veriut, sa gatshme është për të bërë lëshime ndaj kësaj kërkese të Bullgarisë? Për jeshtë vërtetës, unë nuk është se jam specialisti Maqedonisë, po... Sa do t'i leverdistet pak, në përnëmi publik Kovacevskit për të bërë t'il lëshim? Kovacevski ka një qeveri që është në kufit e humbjes së shumicës,
Dhe për këtë arsye, natyrisht dhe Kovacevski nuk mund të luaj shumë në teren, sepse natyrisht janë interesa politike dhe në Maqedoni ka nacionalizm. Për hirë të vërtetës, elementi shqiptar atje është një element që kërkon integrimin e Maqedonisë në Bashkimin Evropian dhe kërkon negociata për të arritur gjuhën dhe për gjetur marveshje për të zgjidhur konfliktet, por gjithsesi vetë konfigurimi i klasës politike, po edhe elektoratit brenda Maqedonisë është i tillë që e bën shumë të vështirë dhe Maqedoninë të tolerojë. Kur flasim për postimin e dytë kryeministrit ton, lidhe me konfirmimin për pjesëmarrjen në samitin e BE-s, që tani do shkojmë atje për t'i propozuar që Ballkani i hapur do të jetë një nga hapat, si më thon, për të qenë pastaj pjesë përfundimisht Shqipëria në Bashkimin Evropian. Do të thon për teksuar rolin e Open Ballkan apo. Po pikërisht kjo është e çuditshme si Bora, sepse qëllimi i samitit është hapja e fillimi i hapja kapitujve të cilat janë për avancimin e Shqipërisë në për të integruar në Bashkimin Evropian. Por ai e ka lënë këtë gjë. Pra, ka lënë Rama nuk konsideron në konferencën e Bruxellit, i cili do të japë dritën për hapjen e negociatave, por fokusohet që ne në Bruxell nuk do shkojmë për hapjen e negociatave, po do shkojmë në radhë parë për Ballkanin e hapur. Sepse e di që nuk do ketë një pokë të herë dhe për të mos shkuar, si më thon, duar bosh atje i çon idenë në Ballkanin e hapur. Unë nuk mendoj që do ketë një jo, nëse Bullgaria nuk vë veton, përkundërzi duhet të ketë një po. Jo se Shqipëria e ka realizuar detyrimet e saj, por sepse situata e sigurisë në Europë, ju thash, konflikti në Ukrainë, lufta në Ukrainë, agresioni rus në Ukrainë, ka bërë një lëvizje shumë të madhe tektonike në çështjet e sigurisë së Evropës dhe të mbar botës, dhe pikërisht për këtë arsye, ashtu sikur se ju dha më njëherë status i kandidatit Ukrainës dhe Moldavisë, që do jepet, ashtu edhe hapja negociatave me Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut është një objektiv i afërt, shumë i afërt i Bashkimit Evropian, madje propozimi i grek është që të përsaktohet një afat kohor pra viti 2035 si pika fundore ose afati fundor për antarësimin e plotë të vendeve të Bashkimit të Ballkanit dhe Bashkimin Evropian. Pra edhe propozimet e presidentit Macron për të krijuar një organizëm politik, një bashkim politik europian, siç e quan ai, ku të marrin pjesë edhe këto vendet që akoma nuk janë antarësuar, nuk mund të antarësohen shpejt plotësisht në Bashkimin Evropian, është një hap në këtë lloj drejtimi, pra është një trase e re që hapet për të afruar vendet ose për t'i përgatitur vendet e Bashkimit Evropian për të integruar të Ballkanit perëndimor për të integruar në Bashkimin Evropian. Pra, Bashkimi Evropian po përpiqet të gjejë forma dhe rrugë të ndryshme për ta bërë këtë, më fal, këtë integrim më të shpejt, qoftë duke mbyllur pak syt për sa i përket kërkesave, kushteve, kriterëve që janë vendosur, siç ndodhi me antarësimin e Bullgarisë dhe Rumanisë. Tani, kur Bashkimi Evropian të ftonë në tryezën e vet, në shtëpinë e vet, në Bruxell, dhe thotë hajde se do integrohesh këtu, ne i shkojmë me tepsime vete të Open Ballkan. Po, o do hash tepsin, o do hash gjellën tim. Po, këtë që kam sjellur me vete, o nuk e hash se mos ka helm gjella jote. Për çfarë qëllimi bëhet kjo? Të paktën nga Rama, më qen se dhe Rama me sa duket kujton se vendimi i Vučićit të Ramës për të mos marr pjesë në samit ishte forca lëvizëse që detyroi Europën dhe Bullgarinë për të hequr veton. Dhe thot, deti po bëhet kos, ne marim lugën, ne vendosim brez dhe i kërkojmë e vazhdojmë shantajin ndaj Bashkimit Evropian duke i shkuar tek shpia dhe duke i hedhur në tryezë Ballkanin e hapur për ta detyruar Bashkimin Evropian që minimalisht ta pranoj që është një proces i pranueshëm në kuadrin e integrimit, pasi vendet e Bashkimit Evropian, vetë Bashkimi Evropian, Gjermania në radhë parë, po edhe vendet tjera nuk e njohin
Ballkanin e hapur. Po, janë mbështetëse dhe iniciuese të procesit Berlinit. Ashtu dhe Gjermania, gjithashtu edhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës e pranojnë Ballkanin e hapur thjesht si një iniciativë ekonomike me kushtin thelbësor që në të marrin pjesë të gjitha vendet dhe jo vetëm drejtat barabarta të respektohen dhe të ketë drejtat barabarta. Fakti që Rama e ka treguar si triumfalizëm që Ballkani i hapur nuk ka veto, vendet kanë veto. Nuk është gjë tjetër vetëm se kërcënim ose rrezik ndaj Kosovës, se përfituronit futet Kosova në Ballkan të hapur, ti marrin vendimet dy violinat e para, zoti Vučić dhe Rama, ose dirigenti dhe violina e parë, dhe të mos i jepet e drejta Kosovës që të vendosi veto për në një vendim i cili mund të dëmtoja të personalisht dhe nuk them si vënd, dhe nuk them në këtë ras vetëm Kosovën, por edhe Malinezin që ose të bënd të pjesë apo Majqedoninë e kështu më ratë. Vetë, si e shenin, të keni besim se do të ketë një po për ne? Por ne dhe Majqedoninë e Veriut, unë në qofë se do ketë veto Bulgari, unë mendoj që do ketë hapin negociatar se nuk është në një procesi madhë. Po sa kemi vuaj të hapin e negociata, të hapoj, hap kapituit edhe po sa dështje ka dhe ata të bëjës për të hapur një flet. Ka qenë fatkejësia e tilë, njëherë përshka ku në tonë u dojgjë Majqedonia, pa të ashti Majqedonia Veriu digjet, ne digjemi përshka ku në Majqedonisë Veriu dhe kështu me radhë, po ka qenë këmgullja e Merkelit dhe i Gjermanisë që të mos t'i veçonin vëndet, pra mos hap një negociatat veç për njërin vënd dhe për të lënë tjetërin, sepse pastaj gjithmonë më tepër, kur zvoglohet numri vendeve, zvoglohet interesi dhe bëhet më i vështirë për vendit që mbetet në fund. Po, kur flasim, kur kemi përballë këto dy, Open Ballkan dhe procesi Berlinit, iniciuar nga kancelaria e aso kohë Angela Merkel e tashmë nga Schulz, dihet pak a shumë qëndrimi i Kosovës që absolutisht është kundër Open Ballkan dhe është pro procesit të Berlinit. Mori shumë vëmendje Open Ballkan kohët e fundit, nisur nga samiti, nga fakti që liderat e Ballkanit, samiti Selaniku, liderat e Ballkanit në lidhje me këtë samitin e BE-s, domethënë u vë fokusi pak a shumë te Open Ballkan. Po, doli huq, në fakt. Ka dal huq? Ka dal huq, se ishte në ohër, po pasaj nuk Johona nuk i shkojnë Selanik, se në Selanik ishte kancelari. Selanik e morën vëmëndje ndryshe, dhe të gjithë në Kovacevskit, presidenti arqëm i Bulgarisë. Presidenti arqëm i Bulgarisë, dhe më thënë ishte tjetër gjë, por pikrisht ky është elementi, Rama e hodhi shumë fort Ballkanin e hapur në uthimin në Kosovë, në mbledhjen e dy qeverive dhe në atë çka ndodhi gjatë asaj dite. Rama lueti shumë fort për t'i bërë opozit, madje për të nxitur forca të ndryshme politike dhe ekonomike kundër qeverisë Kurti. Dhe opozitës e cila është e kujdesme dhe nuk e pranon Ballkanin e hapur, krijoi një mbledhje, një takim të dy odave ekonomike të Shqipërisë dhe Kosovës që dolën një zëri pro Ballkanit të hapur, pati media të cilat në Kosovë, ashtu si kurse dhe në Shqipëri naturisht, që i bën johon dhe mbështetën Ballkanin e hapur, personalitetet ndryshme, intelektual të ndryshme të Kosovës, duke si kur e vendosi Kurtin në qoshet të ringut. Me gjitha të, deri më tashti qeveria e Kosovës i ka rezistuar dhe politika e Kosovës i ka rezistuar, sepse ata kanë jetuar në një Jugoslavi të hapur dikur, dhe e din që Kosova atëhere vetëm i merej dhe nuk i jepej. Kosova ishte njësia federative më varfër e Jugoslavis, dhe kjo përshkak se Serbia i thithe gjithë burimet e saj dhe i jepte shumë pak në shkëmbim. Base të duke kohë mjaftushme, dhe ndoshta se keni mënduar më herët, po me një fjalë, si mund të përkufizonit mbledhjen e dy qeverive? Që nga lehja e qenit, që nga përqafimi i ngrohtë dy vlezërve, pastaj formalizmave, që nga pjesa e pyetjes konferencës për shtyp, deri tek Albini po të dojë shekinë nga Prishtina e jo më Ohrin, për pjesën e Open Ballkanit, gjitha këto në këtë tablo, me një term të vetëm, ose me një fjalë, ose fjali, si të përkufizonit? Një spektakël i ndriçuar i kryeministrit në Kosovë. I kryeministrit tonë? Po. Atje? Rama. E mori gjithë vëmendjen? Kam përshtypjen që e mori. Sepse shumë ka analistët dhe mediat ishin ata që tregojnë që
Rama u treguaj pa mështirëshëm me Kurtin. Ishte kohë që i kishte mbledhur, ishte karikuar bateria e brëndshme Ramës për ta gjetur, dhe prandaj thashë ka vendosur në qoshe të ringut Kurtin. Por, ne nuk pam në lëvizje në ndryshim të Kurtit, ai qëndroi shumë strikt pozicionit të tij, i përgjigjej me projektin, që është një projekt shumë i mirë, porti Durrës, Durrësit e Kurudha dhe Prishtina, porti i that, i quajtur, gjetje shumë e bukur në fakt, dhe pra kërkoj boshtin Tiran-Prishtin kundër boshtit Tiran-Beograd. Ne, kuptoj. Tani, përpara se ndalemi, se ne kemi dhe hallet brëndshme, këtu me opozitën e me komisionet e gjitha me radhë, përpara se të kthehemi te këto, zgjim nga këto probleme tona të brëndshme, shkojmë fillimisht në hapësirë publicitare dhe rikthehemi vetëm pas pak. Jemi rikthyer drejt për së drejti në pjesën e fundit të ABC Live dhe pas diskutimit që patëm për zhvillimet e rajonit, tashmë me pedagogun dhe analistin e mirënjohur Nenitan Alibari, ne flasim për zhvillimet e aktualitetit ton të brëndshëm politik. Ta nisim pak zoti Alibari me komisionet hetimore parlamentare. Nisur nga fakti që opozita do të ngrej komisionin hetimor parlamentar për investitorët strategjik, është rrëzuar dy herë nga majoranca. Në fillim u tha na duhen firmat, u mblodhën firmat. Deput një deputet u tërhoq, tan duhen firmat nga e para. Sërish firmat nga e para, tani vi me argumentin nga ana e majorancës me këtë lloj justifikimi që nuk mund ta ngrem komisionin hetimor parlamentar për investitorë strategjik, sepse investitorëve u shkaktoi makthe. Tani po, kushtetuta i një këto makthe, këto probleme psikologjike, nuk e di kush i përfshin, kush i përmbledh. Po jo, me sa duket majoranca konsideron si një nga detyrimet e veta kushtetuese dhe interesimin për shëndetin mendor të biznesit, të investitorëve të tjerë por e kanë marrë vullnetarisht se kushtetuta nuk e ka. Nuk e ka, në fakt, mos ndoshta e ka në ndonjë nen, në ndonjë. Jo, absolutisht fare për shëndetin mendor, për makthet, për ëndrrat, për gjërat e tjera për depresionin nuk e ka për detyr, po qeveria i merr mbi kurizë të gjitha sepse i mban kurizi. Unë do thoshja për të kthyer te serioziteti që sepse të gjitha ato janë justifikime antikushtetuese. E theksoj antikushtetuese sepse pika 2 e nenit 77 të kushtetutës përcakton që me kërkesën e 1/4 së deputetëve, thotë pika e nenit kushtetues, kuvendi është i detyruar të ngrej, të krijoj një komision hetimor për çështje të veçanta. Pra, kemi nenin kushtetues, nuk përcakton fare e voton, domethënë hidhet në përvotim. Jo, është i vetmi rast, i vetmi rast, kur kushtetuta detyron majorancën, të votoj pro. Pra, kushtetuta në asnjë pikë të saj nuk detyron në një palë të votoj pro për asgjë. Për komisionet hetimore e detyron, për saktimi është i detyruar kuvendi të ngrej një komision hetimor me 30, me firmën e 3, me kërkesën e 1/4. Çka do të thotë? Që kushtetuta i përcakton komisionet hetimore si instrumenta kontroli të opozitës dhe detyron majorancën që këtë instrument kontroli të opozitës ndaj majorancës t'ja japi, jo në dëshirë, në detyrim. Dhe pra të komision hetimor, për këtë nen, këtë pik të nenit kushtetues, kemi dy interpretime, dy vendime të gjykatës kushtetuese, një e vitit 2003 dhe një e vitit 2006, kemi dhe një ligj për komisionet hetimore, i cili nuk meret me logjikën se smundet nëse duhet të votohet apo jo krijimi i komisionit, por përcakton mënyrën se si realizohet puna e këti komisioni, pra organizimi dhe funksionimi, punën për organizimin dhe funksionimin, pra afati, kohorsa do jetë, pjesmarja,
mënyrë thirrjes së dëshmitarve, e shumë element të tjerë që janë procedurial, kurse dhe në ligj nuk diskutohet që komisioni, nuk diskutohet që komisioni është konsiderohet i ngritur. Madje, një pik tjetër e nenit kushtetues përcakton që jo më pak se 5 deputet kanë të drejtë të ngrijnë një komision hetimor për të hetuar veprimtarin apo shkeljet e një funksionari të lartë. Atë që bën në fillim opozita, që firmosi një kërkesë për ngritjen e një komisioni hetimor për marrjen e statusit të investitorit strategjik për burin bashortin e një ministrie. S'ka rëndësi, e një ministrie, një funksionare të lartë. Po u hodh poshtë. Pa di ndërkohë. Por u hodh është tjetër gjë, pa dia dhe pa dia është normale, por u hodh poshtë. Dhe ata hartuan kërkesën dhe u firmos me 35 deputet që automatikisht duhet të ngrihet. Në këtë aspekt, ajo që është e çuditshme dhe komisioni ka për të ngritur, nuk ka diskutim fare. Vetëm nëse këtu nuk ka vend, nuk ka shtet, dhe nëse këtu nuk ka gjykatë kushtetuese. Dhe majoranca, sa do e fuqishme që tjetë, sa do vota të ketë në parlament, nuk mund luaj as rolin e gjykatës kushtetuese, dhe as interpretuesin e interpretimeve të gjykatës kushtetuese. Sepse gjykata kushtetuese ka shprehur qartë. Edhe në kur thuhet për çështje të veçanta, ngrihet komision për çështje të veçanta, në interpretimin që gjykata kushtetuese i ka bërë në vitin 2003 nenit kushtetues, nuk merr përsipër të vendosi kufi te koncepti i çështjeve të veçanta, po e barazon atë me interesin publik. Pra, çdo interes publik është një çështje veçantë. Dhe në të gjithë elementet që ka përcaktuar edhe ligji, po edhe interpretimi gjykatës kushtetuese, i është edhe zbatimi apo shkelja e ligjeve, kontrolli i zbatimit apo shkeljeve të ligjeve të miratuara nga parlamenti, që në rastin tonë ne kemi një ligj për investime strategjike dhe që është e drejta e komisioneve hetimore për të shqyrtuar, për të hetuar dhe për të parë si është zbatuar. Është zbatuar korrekt, është shkelur, ka nevojë për përmirësim ligji, ka nevojë për të shtuar, për të amenduar, për të shtuar elemente të tjerë, apo ka nevojë që çështja pastaj të shkojë në prokurori dhe mbi bazën e fakteve. Cili është autoriteti për kërkesë pastaj për të vepruar? Nga ana tjetër po ashtu. Nga ana tjetër po ashtu. Duhet kemi një gjë parasysh që vërtet është dërguar çështja në prokurori dhe është shumë mirë. Çështja duhet shqyrtuar. Po ne kemi dy raste sepse është bërë dhe një kërkesë për heqje imuniteti të ministres në fjalë që është deputete. Ne kemi dy raste që për këtë lloj konflikti interesi janë hequr imunitetet e deputetëve, Koço Kokdhimës dhe Ilir Beqës, që kanë qenë deputet, janë përfshirë në tendera publik apo në domethënë në fonde publike dhe automatikisht i është hequr imuniteti, mandati i deputetëve. Por në këtë rast çfarë duhet bëj Këshilli për mandatet? Kush Këshill? Për të vendosur pastaj për çështjen e mandateve të deputetëve. Këshilli do vendosi dhe ne e dimë se si mund vendosi Këshilli, po çështja do shkon gjykatë kushtetuese dhe gjykata kushtetuese pastaj do vendosi. Mbi bazën e zakonit, mbi bazën asaj që ka ndodhur dhe mbi bazën e ligjit, automatikisht në qofë se janë të vërteta ato që janë paraqitur, sepse lexova që pavarësisht se opozita kërkon majoranca apo institucionet përkatëse shtetërore nuk i kanë dhënë, nuk pranojnë të japin vendimin për shpalljen e personin fjalë si investitor strategjik, gjykata kushtetuese pastaj mbi bazën do vendosin mbi bazën e fakteve të bazuara në ligj dhe në qoftë se është kështu, ashtu siç i ka ndodhur
zotit Biqa dhe zotit Koço Kokdima, automatikisht të shkoj të ditën e djeshme pata ftuar në studio ish deputetin e Partisë Socialiste zotin Ervin Bushati dhe e pyeta në fillim lidhje me këtë justifikim argument të majorancës lidhje me investitorin strategjik për ngritjen e komisionit parlamentar dhe me arsyen se u shkakton atyre mangë, dhe ai tha që nëse do të ndryshohet emri, titulli i komisionit, po edhe mund ta lejmë. Kjo nga investitori strategjik si mund të jetë titull alternativ. Ta harroj. A, po, në që se majoranca të silej mbi baza, do të vendosë mbi baza ligjore, majoranca po, mund t'i drejtoj gjykatës kushtetuese për kushtetueshmërin e këti komisioni me këtë emër, po, naturisht, se është ligji për investime strategjike, naturisht është e drejta e parlamentit dhe përcaktuar edhe në nenin kushtetues dhe në ligj që çështje veçantë janë edhe çështje që kanë lidhje. Po, si ta bëjmë që mos ti përmendim? Po, mirë, tash çështje makti, le të çaj, le të japi ilaçe, nuk e di se si mund të veprojmë. Se ky makti u bë çiki të epruar se i shkaktohen rritja e çmimeve në tregun ndërkombëtar, që mos i ndodhi makt biznesmenëve sipërmarrësve duan të paguajnë rritjen e çmimeve të hekurit, të çimentit ose të tjerë të tjerë. Apo jo? Tash ti se rriten çmimet për qytetarët e thjeshtë, vaj, vezët, orizi etj. Etj. Nuk do me ditë njëri si i shkaktohet makth, megjithëse populli në depresion është, në makth është, për ditë, por nuk do me ditë njëri për popullin. E kuptoj. Kur vim të... Është ajo shprehje e zotit Rama, lejin qend, se karvani e zën para. Në këtë rast qend janë populli. Qend janë populli në këtë rast. Është psikologjike, zotit Alibali. Që prandaj lidhin ndoshta këtë me makthin dhe kemi të bëjmë çdo gjë me probleme të ankthit, nuk e di. Po ndoshta të shpëtoi e pakta se na mori lumi me të shumtën, pra me që populli është makthes, kemi ç'i bëjmë, shpëtojmë këta elitën e. E kuptoj. Mbetet për të parë se kush do shpëtohet në këtë mes dhe se ku do punohet fort. Ato që cakton udhëheqësi. E, kuptoj. Vim të problemet e atyre që janë përballë këti udhëheqësi, që janë, sa janë përballë këti udhëheqësi, tani, se nuk po, nuk e sa. Në grupe. Nuk dije, do më thënë, se kur ndalemi të opozita, grupi Alibejajt, se nuk podim tani edhe si ti identifikojmë, po grupi parlamentari i Partisë Demokratike, kemi nga ana tjetër zotin Berisha, kryetari i Partisë Demokratike, që ka hyrë tashmë në çdo qeliz të PD-s, ndërkohë që në përtryeza komisione, ngritje komisione, si për reformën teritoriale edhe për reformën zgjedhore, kemi mbështetës të grupit të zotit Alibejajt. Për reformën teritoriale, ndërkohë janë ka nisur edhe për reformën zgjedhore konstituimi i tyre, janë bërë mbledhjet e para, keni gjasa ose shpresa më saktë se ku do të arrihet me punën e këtyre komisioneve? Komisionet do të arrijnë aty ku do Rama, patjetër, sepse komisionet nuk mund të ndërtojnë asgjë pa miratimin e majorancës. Nuk e di underground se çfarë kanë vendosur të miratojnë. Po, në qovë se Rama i qëndroj logikës që për shumëll për Komisionin e Reformës Teritoriale të zvogloj bashkit, o do zvoglojnë bashkit, ose numri bashkive, ose do ngellet në vënd, pra që Komisionit dështoj, si një pjesë madhe e Komisioneve nuk kanë arritur. Ndoshta mund të arrijet për bashkit për t'i konfiguruar në aspektin teritorial më ndryshe, se ka disa copa që s'kan lidhje rrugësh apo teritori, lidhen vetëm nga ajri, ndoshta mund të arrijet ndoj përmirësim. Dhe lidhje me satelit këto. Po, se do hedhim ata Albania 1, Albania 2, quhen ato, se do jithë dhe Erdogani një 2 satelit turq. Apo do jenë që flamujt turkë dhe shqiptar bashkë. Dhe mendoj që ndoshta mund të ketë përmirësime tilla, por ajo që duhet realizohet një reformë e cila t'i shërbejë qytetarëve. Qytetarët po goditen nga gjitha anat, po goditen për të marrë shërbime nga pushteti lokal, sepse i kanë jashtëzakonisht larg dhe nuk mund t'i arrijnë, dhe i arrijnë me shpenzime, e qytetarët po goditen me reformën gjyqësore, sepse do jenë detyruar të mbledhin mbas gjykatave që vendos qeveria ose
Këshilli i Lartë Gjyqësor, i cili çuditërisht na është kthyer në Ministri Financash, se Këshilli i Lartë Gjyqësor më shumë interesohet për buxhetin, sa buxhet do harxojnë mbajtja disa gjykatave më tepër se sa a do t'i shërbejnë ashtu siç duhet qytetarve. Pra, në këtë aspekt, qytetarët janë vënë pozitë vështirë. Sa do hapë për parat bëhet për përmirësimin e kushteve që shërbimet i shkojnë sa më afër qytetarët, prap një arritje do t'jetë gjithsesi. E vendoni se do t'jetë diçka atje? Nuk e di. Ato e vendosë si zgjohet rama në mëngjes. Po, duhet ta dim si do flej që ta dim si do qohet në mëngjes. Më mirë duhet të dim se çfarë do hajnë darkë, do i bëj uth gjatë natës apo jo, do... Se çfarë do t'i shkaktoj, aman vetëm makë dhe mos t'i shkaktoj. Kjo është e rëndësishme. Do me thonë uthet po. Fizikisht nuk e di, pasaj për pjesën shpirtërore, emocionale, psikologjike, le të shpresojmë që jo, se në fund ditës janë qytetarët që e buen në bisu. Zotë Alibali, shumë faleminderit që ishit me mua, shumë kënaqësi si gjithë një bisedat bashkë në studio. Dashurmish, përfundojmë ABC Live për ditën e sotme, ju rikujtoj që për çfarë u diskutuar për gjatë 3 orëshit dhe për çdo informacion të fundit, ju mjafton klikoni në faqen abcnews.al. Ju përshëndes, sërish takim ditën e nesërme në orë 11 dhe deri atëherë një ditë sa më të mbarë.